Vetja background color specifikon ngjyrën e sfondit të një elementi. Ngjyra e sfondit të një faqeje vendoset si vijon. Mund të caktojmë ngjyrën e sfondit për çdo element HTML. Këtu, elementet H1, P dhe div do të kenë ngjyra të ndryshme të sfondit. Vetja background image specifikon një imazh që do të përdoret si sfond i një elementi. Si parazgjedhje, imazhi përsëritet në mënyrë që të mbulojë të gjithë elementin. Këtu do të vendosim imazhin e sfondit për një faqe. Vetja background position përdoret për të vendosur pozicionin fillestar të imazhit të sfondit. Si parazgjedhje, një imazh sfondi vendoset në këndin e sipërm të majt të një elementi. Vetja background repeat përcakton nëse si do të përsëritet një imazh sfondi. Si parazgjedhje, një imazh sfondi përsëritet si vertikalisht ashtu edhe horizontalisht. Disa imazhe duhet të përsëriten vetëm horizontalisht ose vertikalisht, përndryshe duken të çuditshme. Vetja background attachment specifikon nëse imazhi i sfondit duhet të lëviz apo të fiksohet, nuk do të lëviz me pjesën tjetër të faqes. Specifikojmë që imazhi i sfondit duhet të jetë i fiksuar. Për të shkurtuar kodin, është e mundur të specifikohen të gjitha vetit e sfondit në një veti të vetme. Kjo quhet veti e shkurtuar. Vetja e sfondit është një veti e shkurtuar për vetit përkatëse. Background color, background imazh, background pozicioni, background madhësisë, background përsëritjes, background bashkangjitjes, background origjinës, background klipit,
Nëse mungojnë disa nga vlerat e vetive, ato do të vendosen në vlerat e tyre fillestare, para zgjedhura.